Kryeministri në detyrë Abdullah Koti në takimin e rregullt me ambasadorin e BE-s në Kosovë, Thomas Synog, ka biseduar rreth aktualitetit politik dhe ekonomik në vend, luftën kundër COVID-19 dhe agjendën e integrimit, përkatësisht të reformës evropiane. Koti ka shprehur për kushtimin e qeverisë në detyrë që me përgjegjësi të plotë i kryej të gjitha obligimet në përputhje me ligjet dhe kushtetutën e Kosovës, deri në krijimin e qeverisë së re. Kreu I qeveris ka shprehur vendosmërinë e qeveris në detyrë që të vazhdojë me agjendën e reformës evropiane dhe në të njëjtën kohë të mirëmbaj kriteret e plotësuara tashmë për liberalizimin e vizave, me qëllim që edhe qytetarët e Kosovës të mund të lëvizin lirshëm në vendet anëtare të BE-s.